gjatë muaj gusht, pavarësisht pushime veverore, grup moshat e reja, pjesë e qendrës kulturore të fëmijëve, kanë vendosur të mos ndërpresin orët e mësimit, si në kanto, piktur e të tjerë. S'kemi plot fëmijë të cilët vinë afrohen pranë këtij ambienti për të lexuar, disa janë në kursin e pikturës, disa të tjerë janë në kursin e kantos. Megjithëse shumë fëmijë janë larguar me pushime edhe jashtë qytetit në plazh, përsëri kemi një fluks të madh për arsye sepse këtu gjen një ambient të këndshëm edhe për të zhvilluar talentin e tyre, por edhe për të argëtuar njëkohësisht. Fëmijët pjesëmarrës në orën e kantos tregojnë mbi pasionin e tyre për muzikën si dhe punën e realizuar nga mësuese Aisha, por gjithashtu cilësojnë faktin se jo vetëm që mësojnë, por dhe argëtohen. Mua më pëlqen shumë muzika dhe mësuesja na jep shumë dashuri, na mëson shumë. Sa më këndu? Sa. Cila këngë pëlqen më shumë? Pëlqen shumë mama. Pas pushimeve veverore, vim të më shumë të kënaqemi se sa të bëjmë prova. Dhe për mësuesja Aishën, ajo përkushtohet shumë me neve, na mëson vokalet, na mëson si të këndojmë. Pranë qendrës kulturore në Pallatin e Kulturës, me hapjen e këndit turnor, shqiptarë turk tashmë nxënësit kanë hapësirë të mjaftueshme dhe komode për të qenë pjesë e orës së kantas, pikturës, mësimit të veglave muzikore apo leximit të librave.